Vemi duke ndjekur drejt për së drejti ABC Live në këtë pjesë të dytë dhe në fokus do të kemi zhvillimet e fundit për sa i përket ngjarjeve të kronikës, arrestimet, mega operacionit të SPAK, BKH dhe policisë së shtetit në lidhje me 32 urdhër arreste të lëshuara nga SPAK. 18 prej tyre janë ekzekutuar këto urdhër arreste. Gjithçka tjetër çfarë ka ndodhur sepse gjithsesi në media janë zbardhur edhe dëshmit se çfarë ka thënë i shumë kërkuari tashmë që është në duart e drejtësisë Nureddin Dumani, Henrik Hoxhaj dhe çdo personazh tjetër i botës së krimit. Do diskutojmë këtë në studio me ambashkuar dy kolegë të mi, Xhever Xhabina, gazetari Euronews Albania. Përshëndetje Xhevi, mirë se vjen. Mirë se gjej. Dhe Ermal Via, gazetari ABC. Përshëndetje Ermal, mirë se vjen gjithashtu. Faleminderit. Tani përpara se të vijojmë bisedën, dua të njoftoj edhe publikun që duke qenë se ditën e sotme presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel gjendet në Tiranë për një vizitë zyrtare, do të ketë një konferencë përbashkët me kryeministrin Edi Rama dhe në momentin e parë që do të jetë gati, do kemi mundësi ta përcjellim. Gjithashtu, si çdo të premte, nga selia e Partisë Demokratike, konferenca shtyp bashkëbisedim me gazetarët i ish kryeministrit Sali Berisha. Rikthehemi ndërkohë në bisedë për ngjarjet e fundit. Xhevi po e nis me ty ndërkohë. 32 urdhër arreste, 18 nga këto janë ekzekutuar. Bëhet fjalë për një person i cili ka qenë shumë i kërkuar, vrasësi me pagesë Nureddin Dumani. Fillimisht për ta sqaruar ndoshta se dhe këto terma mbase edhe publiku nuk është shumë i qartë, është tashmë i penduar i drejtësisë Nureddin Dumani? Të paktën nga dosja që ne kemi parë është bashkë me Henrik Hoxhajn, kështu që ai ka dhënë dëshmi për disa ngjarje mjaft të rënda kriminale, duke filluar nga viti 2011 deri në vitin 2022. Në fakt është një hetim, duhet thënë, si por është një hetim i sapo nisur në fakt, sepse Nureddin Dumani është arrestuar në 29 mars, kështu që hetimi i prokurisë së posaçme, domethënë bashkimi këtyre dosjeve ka ndodhur pas ndalimit të Nureddin Dumanit, kështu që është një hetim i ris i sapo nisur në fakt. Dëshmia e Nureddinit në fakt është mjaft e rëndësishme për grupin hetimor bashkë me Henrik Hoxhajn. Jo, e di pse them këtë për ta qartësuar, nëse është apo jo i penduar i drejtësisë, sepse kur përfol fillimisht në media që është i penduar i drejtësisë dhe ka nisur bashkëpunimin me autoritetet, pati një njoftim nga SPA, ku deklaroi që nuk është i penduar i drejtësisë. Në fakt prandaj, ka një procedurë për të marrë statusin e dëshmitarit mbrojtur të drejtësisë. Në fakt SPAK-u atëherë nuk e kishte përfunduar procedurën, kështu që ka qenë në rregull edhe njoftimi i SPAK-ut, pavarësisht se gjithë e dinim që Nureddin Dumani po shkonte drejt të penduarit të drejtësisë dhe ai gja kishte folur në fakt për disa ngjarje pa e përfituar statusin e të penduarit. Kështu që në momentin që ai e ka marrë, ka përfunduar gjithë procedura pasi ka një komision që ai jep statusin e të penduarit, më pas është aty është dhënë, e ka përfituar statusin e të penduarit bashkë me Henrik Hoxhajn. Kështu që kemi dy të penduar në këtë histori. Një personazh i tillë nëse merr këtë status. Sigurisht përfiton ulje të dënimit momentin kur përfundon procesi gjyqësor, po unë mendoj që do të jetë një proces mjaft i gjatë ky, duke qenë që Nureddin Dumani është vetëm në fillimin e dëshmisë së tij, pasi ai ka dieni dhe mund të flasë edhe për krime të tjera të cilat kanë ndodhur apo mund të ndodhin në Tiranë, Durrës, Fierë edhe në disa qytete të tjera ku ai ushtronte aktivitetin e tij. Kur vim pak tek komunikimi për shtyp, komunikimi me mediat ditën e djeshme të kreut të SPAK, zoti Arben Kraja, i shoqëruar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit zoti Gledis Nano, u fol për mega operacionin i kryer në bashkëpunim SPAK, BKH dhe policia e shtetit, kishim bënim me ekzekutimin e 18 urdhër arresteve, ndërkohë 32 do të dalë, po ekzekutimi ka qenë vetëm për një pjesë, duke qenë se disa janë shpallur në kërkim edhe do ta sqarojmë këtë pjesë, po do të pyes pak sepse duket sikur ka çështje që janë në hetim sipër. Ishte nevojshme për të bërë publike kë se çfarë rezultate shpati ky mega operacion apo e mira do ishte që të ishte përfunduar dhe pastaj të bëheshin publike këto dëna. Në fakt edhe drejtori i përgjithshëm i policisë e kam. Edhe drejtori i përgjithshëm i policisë edhe drejtuesi SPAK Arben Kraj u kujdesën të thonë të paktën edhe publikisht që operacioni është në vijim sipër, sa kohë në fakt që nuk janë arrestuar gjithë personat e përfshirë në gjithë ngjarjet kriminale që Nureddin Dumani ka deklaruar përballë prokurorëve. Në 18 masa që janë ekzekutuar, në këto 18, 9 nga këta persona kanë qenë më herët të arrestuar për ngjarje të tjera kriminale. Pra, policia e shtetit ka bërë arrestime vetëm për 9 persona, të cilët kanë qenë, po themi, të lirë para se Nureddin Dumani fillonte të tregonte dhe më pas është bërë arrestimi dhe i policisë.
Nëse ka pasur apo jo dekonspirim të operacionit, nuk mund ta themi në këtë moment. Policia në fakt ditën e dieshme edhe në konferencë për shtyp. Tu i referohemi persona që nuk janë gjetur dhe janë shpallur në kërkim. Janë persona të rëndësishëm, janë persona të rëndësishëm të krimit të organizuar. Tu mund përmendim disa emra që janë njohur. Sikur është Elvis Martinej, për cilin në fakt Nureddin Dumani ka pretenduar që ai ka marrë një shumë parash, më saktë i ka premtuar një shumë parash për të ekzekutuar një tjetër personazh të rëndësishëm siç është Endri Dokle, një shumë prej 200.000 eurosh. Gjë cila atentati nuk ka ndodhur, pra Nureddin Dumani nuk ka kryer ekzekutimin. Është Suel Çela, një tjetër person i shumë kërkuar ai, pasi edhe ky i fundit i ka dhënë një porosi Nureddin Dumanit për të kryer një ekzekutim qytetin e Elbasanit. Kamber Meja, një tjetër emër i njohur për autoritetet, edhe ky i fundit i shpallur në kërkim, nuk është bërë mundur arrestimi i tij. Të gjithë emrat, si në fakt edhe Xhevi përmendi pak në fillim, të gjitha persona janë përmendur nga Nureddin Dumani, nga dëshmia e tij. Dihet në fakt që është në fillim, u arestua në 29 mars, në 14 prill ka filluar bashkëpunimin, ose më sakt prokuroria pas dëshmive të Nureddin Dumanit, në 14 prill i ka bashkuar të gjitha dosjet në një dosje të vetme, duke krijuar një hetim të vetëm për të bërë të mundur zbardhjen e gjithë ngjarjeve kriminale ku është i përfshirë Nureddin Dumani. Pyetja, kam përshtypjen që Spaku në një farë mënyrë ka qenë edhe i detyruar që të ndërhyjë në këtë histori, sepse gjithë e dim unë dhe Ermali jemi gazetare dhe e dinim disa ditë para në fakt që Spaku do kryente një goditje. Kështu që informacioni kishte filluar të rrithte, kështu që prokuroria e posaçme ka qenë në një farë mënyrë... Ka gjasa që kjo rrithë informacionit ke quar në largimin e këtyre personazheve që janë bosët e krimit, nëse mund të referohemi me të lloj termi. Kjo është një opsion, që personazhet e kanë marrë vesh do të kishte arrestime dhe janë larguar qoftë nga Shqipëria apo edhe fshihen në media në fakt Nureddin Dumani. Ajo që falë. Thoja që prokuroria ka qenë detyruar për shkak të edhe të informacionit që rrithte dhe në një farë mënyrë mund të kishte edhe largime të tjera dhe operacioni mund të përfundonte vetëm me nëntë arrestuar që janë. Thoja që në media dy javë më parë edhe ne këtu në ABC kemi bërë një kronikë ku Nureddin Dumani ka filluar të bashkëpunojë me prokurorinë për të treguar në të gjitha ngjarjet kriminale. Qoftë ku ai ka qenë drejt për drejt i përfshirë, qoftë në dinin që ai ka patur përmes personave të tjerë të përfshirë. Prokuroria nxitoi në atë kohë në fakt të thoshte që Nureddin Dumani nuk është i penduar i drejtësisë ose bashkëpunëtor i drejtësisë, sikundër në fakt e përmendet Xhevi, është një po themi një procedurë gjatë e ndjekur sa i takon dhënies së statusit të bashkëpunëtorit. Ermal, kërkoj ndjesë dhe besoj kam mirë kuptimin edhe tënd edhe Xhevit. Ka nisur tashmë konferenca përbashkët për shtyp e presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel edhe kryeministrit Edi Rama. Lajmi më i shpejt në celularin tënd. Unë rikthehem sërish në studio për të bëjuar bisedën me dy kolegët e mi gazetar, Xheveri Xhabina dhe Ermal Via, pikërisht për atë se çfarë prodhoi në fakt i gjithë ky mega operacion. Dhe ndërkohë, po ndalem tek disa detaje që ndoshta mediat kanë qenë gjithkohës, ditën e dieshme dhe mëngjesin e sotëm dhe kam përshtypjen se do të vijojnë sepse kohë pas kohë dalin të dhëna dhe informacione të reja me pjesën e zbardhjes së dëshmive, dosje, çfarë diskutohet, personat ku janë etj etj, programet e ndryshme televizive kanë pasur në fokus pikërisht edhe këtë temë diskutimit. Fakti që u bë kaq mediatike çdo gjë. Flas për personat e shpallur në kërkim që tashmë janë bërë emra publik dhe çdo detaj tjetër i këtij mega operacioni. E dëmton më tepër këtë proces dhe në çfarë pozicionin, çfarë pozite e vë drejtësinë tashmë? Nuk mendoj që e dëmton. E thash jemi në fillim të këtij hetimi. Tani i takon prokurisë së posaçme që dëshminë e Nureddin Dumanit dhe të Henrik Hoxhajt ta përputh me provat të tjera në teren, pasi vetëm dëshmia nuk mjafton në të tilla raste. Duhet që kjo dëshmi të përputhet edhe me provat që ka pasur, që ka mbledhur policia në këto vendngjarje, apo edhe dëshmi të tjera të cilat Spaku dhe prokurorët që hetuan këto çështje të mundin të përfitojnë. Sigurisht që është pak e vështirë për Spakun në këto momente, pasi janë ngjarje të cilat, disa për këtyre ngjarjeve ka ndodhur në kohë shumë kaluar. Bëhet fjalë për ngjarjet viteve 2010, 2011, 2012, 2015, kështu që ato prova që janë mbledhur në atë kohë, ato janë dhe tani. Kështu që e vetmja gjë që mund bëj Spaku ndoshta re, është që mund të bëj disa eksperimente të cilat të shohin nëse dëshmia e Dumanit përputhet edhe me itinerarin që kanë ndjekur kohën të cilat, sepse ai aty përmend kohë armë të hedhura diku, kështu që
Nëse SPAK-u arrin të... Nëse do bëjë një ekspertizë në teren të zona e plepave në Durrës, aty ku sipas dosjes kuptohet dhe nga dëshmit e të penduarve që janë hedhur armë që janë përdorur në krim, pistoleta, apo doreza, apo maska, apo mund zbulohet diçka, sot që flasim? Nëse prokurorët dhe policia arrin të gjejnë armët që Dumani thot i kemi hedhur në këtë zonë dhe ato janë aty, atëherë kemi të bëjmë me një dëshmi të vlefshme. Pasi përveç dëshmisë së Dumanit kemi dhe armët e krimit gjetura dhe nëse ti gjen armën e krimit dhe arma e krimit përputhet më pas me llojin me diametrin e plumbit, gjojat e drejtë, të gjithë këto histori, atëherë kemi një krim të zbardhur si me dëshminë e Dumanit, por edhe me prova të vërtetuara shkencërisht. Kështu që askush nuk mund thotë më pas që dëshmia e Dumanit vjet në pikpyetje. Kur flasim, sepse Xhevi përmendi pak faktin që kemi të bëjmë me histori që kanë vite që kanë ndodhur, 2010, 2015 etj. Dhe ka personazhe në gjithë historitë botës së krimit që kanë dhe s'kanë në duke lidhje me njëri tjetrin. Këto ngjarje kriminale, mund të themi që kanë lidhje realisht me njëra tjetrën apo? Në fakt në shumicën e ngjarjeve kriminale të cilat i ka rrëfyer Nureddin Dumani, gjithë personazhet, pjesë e mirë e personazheve të përfshirë kanë lidhje me njëri tjetrin. Fillimisht kanë për ekzekutime për hesap të tyre, më pas duke, po themi, duke sulmuar grupet rivale të njëri tjetrit dhe duke në fakt se të gjithë ngjarjet kriminale në mos kanë nga një personazh në një ngjarje, gjithë se cili prej tyre është lidhur në shumicën e ngjarjeve. Unë në fakt do thoja sa i takon, ne kemi thënë këto ditë në fakt një mega operacion, por për mendimin tim nuk është se është do një operacion i madh, qoftë i policisë, qoftë i prokurorisë, të paktën deri në këtë moment. Kemi vetë, nëse i ndajmë, kemi dy momente. Nureddin Dumani, një personi shumë kërkuar, është arrestuar në mars të këtij viti, pasi ai ngeli plagosur. Pra ngeli plagosur në një atentat që u bë Nureddin Dumanit, në kohën kur ky kishte shkuar, të paktën siç e thotë edhe dosja hetimore, kishte shkuar për të kryer një tjetër atentat, për të ekzekutuar një person me urdhër të Suel Çelës. Pra Nureddin Dumani nuk u arrestua nga policia si pasoj po themi e operacioneve të zhvilluara apo informacioneve të marra në rrugë operative nga efektivët e policisë. Nureddin Dumani u arrestua sepse ngeli plagosur dhe shkoi u arrestua në Fier. Kemi dhe momentin e dytë të prokurorisë. Prokuroria posaçme thotë që kemi zbardhur disa ngjarje të rënda kriminale. Si kundër në fakt Xhevi e përmendi, do të duhet që të gjitha dëshmitë e Nureddin Dumanit të përputhen me provat e gjetura në ngjarje, që të gjithë personat që janë të implikuar të gjejnë fajësinë përballë gjykatës. Pra prokuroria deri në këtë fazë nuk është se ka bërë një punë hetimore, le të themi, që të ketë gjetur prova në ngjarje, gjurmë gishtrinsh apo prova të tjera. Prokuroria deri në këtë moment ka vetëm dëshminë e Nureddin Dumanit dhe provat që janë mbledhur në ngjarjet që dyshohet në fakt që kanë qenë ngjarje që kanë ndodhur më herët dhe shumica prej tyre kanë qenë pa autor. Tek këto dëshmi të këtyre të penduarve të drejtësisë vjet re fakti që nga sa ata kanë deklaruar që kanë një bashkëpunim dhe kanë informator, qoftë tek policia, prokuroria, gjyqtar, mënyra se si zgjidhin këtë çështje, referuar këtu për shkak të ngjarjes së Durrësit ku njëri nga ata deklaronte se e kemi mbyllur këtë punë me prokuror, na kanë marrë mbi 200.000 euro. Do të thonë, informacionet e tilla e vënë në një pozitë shumë vështirë dhe institucionet e drejtësisë apo jo. Pritet zbulohet diçka më tepër? Thash që Nureddini Dumani sapo ka filluar të flasë, kështu që ai me ç informacion kemi ai do të flasë edhe për çështje të tjera pasi e thash aktiviteti i tij ose arrestimi i tij ndodhi në qytetin e Fierit. Jo rastësisht ai ka qenë aty, pasi informacionet janë që në aty qytet mund të jetë porositur një vrasje dhe vrasja do kryej nga Nureddin Dumani. Kështu që pa ajo që dua të them si bora është ka diçka që nuk shkon me operacionet e SPAK-ut. Në vazhdimsi në fakt ne e kemi punë normali kemi ndjekur. Ndodh që operacionet e SPAK-ut merren vesh disa ditë para se çfarë do ndodhi në mos muaj. Unë kujtoj këtu që gjithë e dim që arrestimi Lefter Kokës do ndodhte, ne dinim gjithë disa muaj përpara. Arrestimi Alçi Blakos, të gjithë e dinim që do ndodhte disa ditë para se dilte urdhër ekzekutimi, urdhër arresti nga prokuroria e posaçme. Edhe në këtë rast ndodhe njëjta gjë, që ne të paktën unë normali dhe dikush tjetër që mbulon kronikën, gazetarët e kronikës e dinim disa ditë para që SPAK-u do të kryente një goditje të madhe dhe pjesë e kësaj goditjeve ishin grupe të strukturuara kriminale. Kështu që SPAK-u duhet ta rregulloj këtë defekt që ka në hetime të rëndësishme. Pasi, po, je duke spekuluar për rrjedhje informacioni nga brenda. Sigurisht që rrjedhje informacioni, se ndryshe ne nuk do ta merrnim vesh që gjithë këto histori do ndodhnim disa ditë pasi ne e kishim marrë vesh. Kështu që informacioni ka rrjedhur dhe SPAK-u
apo dhe policia, pasi nuk po them që mund këtë rjedhur vetëm nga SPAK-u, pasi janë disa institucione që kanë informacion dhe marrin pjesë në aksionet të tila. Kështu që dikush aty rjedh informacioni dhe personat më pas mundsojnë ikjen e tyre jashtë vendit, siç ndodhi edhe në këtë rast. Ne kemi 18 urdhra arresti të ekzekutuar, gjysma prej tyre, 9 prej tyre personave ndodheshin në burg, 9 persona të tjerë janë arrestuar. Kështu që edhe nuk është se janë personazhe mjaft njohur të botës krimit. Unë them që janë personazhe dytësor apo unë them që janë personazhe të dorës dytë në këtë histori që ne kemi lexuar në dosjen e Nureddin Dumanit. Kështu që porositësit të këtyre ngjarjeve të rënda janë akoma të lirë. Referuar dosjes në fakt asnjë nga porositësit nuk ndodhet i arrestuar në rastin e Dumanit. Për ta mbështetur atë që thotë Xhemi, në fakt sa i takon kemi dhe rastin tjetër të inceneratorëve. Stella Gugallia dhe Klodian Zoto, dy personat kryesorë që kanë qënë, po themi, administratorët e inceneratorëve, nuk ndodhen për balë drejtësisë. Êshtë vetëm Ministri Koka, ishë Ministri Koka, ishë deputeti Alqi Blako dhe disa antarë të blerësimit komisionit të ofertave, cilët janë arrestuar nga policia dhe nga me urdhër të prokurorisë. Nërsa personat përgjegjës kryesorë nuk ndodhen për balë drejtësisë, si kundër ndodhe dhe në rastin e Nureddin Dumanit, ku është vetëm Nureddin Dumani dhe personat e tjerë të cilët mund të kenë bërë, po themi, veprime dytësore, ndërsa personat që kanë urdhëruar ekzekutimet nuk ndodhen porositësi. Po ka raste për shembull në këtë histori që nuk dihet porositësi, referuar këtu ngjarjes për shembull tek zona e Liçenit ndaj administratorit të një shkolle private ku nuk është zbuluar. Është vërtet në fakt Nureddin Dumani referuar dosjes hetimore thotë që porosinë e ka marrë nga Suel Çela, i ka premtuar një shumë prej 200.000 eurosh, aty ka qenë një person tjetër i cili ishte interesuar për të kryer ekzekutimin e Lulzim Mash, por në fakt nuk përmendet në asnjë moment e emri, edhe pse Nureddin Dumani thotë që ka përdorur skerditase një person tjetër i cili është tashmë është i arrestuar, ka përdorur për të kryer këtë ekzekutim, por ku i fundit vetëm ka qelluar në drejtim të mjetit ku udhëtonte Lulzim Masha dhe nuk ka bërë dot të mundur plagosin apo edhe vrasjen e tij. Më pas shumën e parave, një shumë prej rreth 10.000 eurosh, Nureddin Dumani thotë që e ka marrë në parkimin Një qendër tregtare këtu në kryeqytet dhe ka marrë vetëm këtë shumë parash, por jo emrin e personit që ka urdhëruar vrasjen. E kuptoj, në momentin që flitet për organizata të tilla kriminale, këtë luftën mes bandave për të eliminuar njëri tjetrin, kundërshtarët, prishje pazaresh dhe çdo gjë tjetër, duket sikur edhe krimi ka avancuar me përdorjen e mjeteve, metodave më të sofistikuara. Dhe këtu i referohen për shembull nga dëshmia e dhënë nga penduarit e drejtësisë, aplikacionit Matrix dhe Sky, ku e përdornin për të komunikuar me mesazhe ndërmjet tyre. Janë sigurt ato aplikacione, nuk përgjohen, ku konsiston? Janë aplikacione që janë vështirë të përgjohen, por edhe telefonat që përdorin Nureddin Dumani kishte bënte me BBQ, cili është një telefon i cili është vështirë të përgjohet nga ana autoriteteve, por dua të them këtu që nëse policia dhe prokuroria kanë arritur të hapin telefonin e Dumanit, atëherë këtu është hapur një themi është një tjetër plumb i rëndësishëm i drejtësisë. Kështu që nëse prokuroria ka arritur ta hap, atëherë i gjithë informacioni është në telefonin e Dumanit dhe atëherë porositësit janë aty, megjithatë edhe kjo nuk mjafton, pasi është ndryshe që dikush t'japi një urdhër në telefon dhe është ndryshe ta provosh këtë me prova për ta dërguar në gjykatë, pasi në gjykatë do të jetë prova e zjarrit e SPAK-ut për të provuar gjithë këto krime që Nureddin Dumani thotë që i ka kryer apo persona që ai njeh i kanë kryer. Fakti që ai Dumani apo dhe Henrik Hoxhaj u zbërthyen përpara prokurorëve, nëse mund ta them kështu, janë duke treguar gjithçka, çfarë ka ndodhur me detaje, madje janë të gatshëm për të thënë që për t'u ballafaquar ato që ata thonë me në realitet se si mund të jenë faktet, a korrespondojnë apo jo. Pyes pak çfarë sa mund të zgjerohet më tej kjo gama e arrestimeve për persona jo të dorës së dytë, po të një niveli më lartë. Tashmë do të jetë më e vështirë me bërjen publike të kësaj dëshmie? Unë mendoj që ekspozimi i Nureddin Dumanit në këtë moment e sigurisht që i ka trëmbur personat të tjerë të cilët mund t'i kenë dhënë porosi. Kështu që në këtë moment që ne flasim, ata mund kenë marrë masa për t'u fshehur, shtupur, apo edhe për t'u mbrojtur. Kështu që është një minë me saate dhe publikimi i kësaj historie në këto momente, bërja publike në këto momente, pasi
është sigur që Nureddin Dumani ka informacione edhe për të tjera ngjarje që kanë ndodhur apo edhe që mund të ndodhni në qytetet kryesore të vendit. Fakti, Ermal, se tani gazetarë që merrin me kronikën investigativ her pasere, po edhe gazetarë mbi gjitha për trutë dhe etikën në media, fakti që këto bëhen publike, mund të lexohen nga një publik i thjeshtë, dhe janë detaje që ndonjëherë janë edhe shumë të tmerrshme, shumë makabër, këtu për shumë duhet i referojmë ngjarjes së ndodhur në Durrës me të ndjerën Fatmira Deda, e cila e ka qenë e oma Ervis Detës, i cili ka mbetur gjithashtu i vrarë nga një atentat që është kryer ndaj tij. Domethënë, kur nuk kursehen as me këto detaje, kjo e prish më tej procesin hetimor dhe nga ana etike, duhen publikuar këto në media apo jo? E vërtetë është në fakt edhe vetë nëse i referohemi dosjes, Nureddin Dumani thotë që kur është kryer ky krim, edhe ai vetë ka qenë i shokuar, kur është ekzekutuar zonja cilën e ndjera që ju e përmendët, ka qenë Taloçela që ka kryer vrasjen. Në fakt të gjitha detajet e dosjes, le të themi, janë tashmë në shumicën e duarve të gazetarëve, por këto detaje nuk është mirë që të përmenden apo dhe të evidentohen. Sa i takon në fakt veprimeve të tjera dhe emrave të përmendur nga Nureddin Dumani, do duhet kohë prokurorisë që t'i provojë të gjitha dëshmitë e Nureddin Dumani dhe më pas të provojë nëse vërtet ata janë të implikuar në ngjarje të rënda kriminale sikundër përmend edhe vetë Nureddin Dumani. Besoni do të ketë një reduktim të ngjarjeve kriminale në vendin tonë nisur me këto zhvillime? Në fakt kjo tregoj që nuk do ketë, pasi një ditë para se të publikoj lajmi që ose aksioni i madh i SPAK-ut, në Durrës ne kishim një ekzekutim të tipit mafioz, kështu që kjo do të thotë që grupe të tjera kriminale ushtrojnë aktivitetin në këto qytete, kështu që nuk është se grupet e strukturuara. Nuk kanë lidhje me këtë ngjarje, referuar këtu për shembull, dje ishte vendosur triton në radhim të Vlorës, një personi nga Elbasani që kishte marrë me qira një lokal. Mëngjesin e sotëm ka qenë në Shkodër një polici të krimeve, ishte vendosur gjithashtu triton në lokal edhe në një automjet që ka qenë përballë, i parkuar përballë lokalit. Këto mund të kenë lidhje në mënyrë për t'i trembur, për t'i dërguar një mesazh këtyre personave. Nuk besoj, po ajo. Nuk kemi pasur viktima. Ajo që po thoja unë është që nuk është se grupet e strukturuara kriminale do të ngelin pa vrasës me pages, po thoja. Kështu që janë disa personazhe të tjerë, disa grupe të tjera të cilët ofrojnë këto lloj shërbime, kështu që nuk mendoj që do ketë ulje të ngjarjeve kriminale duke qenë që u godit grupi Nureddin Dumani dhe Italo Çelës, të cilët ishin vrasës me pages dhe funksiononin në shërbim të disa grupeve të tjera më të mëdha. Kjo duhet thënë sepse ne po i diskutojmë sikur grupi Talo Çelës edhe i Nureddin Dumanit merrnin me aktivitet me drogë, me kujdiun, me tendera, por jo, nuk bënin këtë, nuk ofronin këtë shërbime, ofronin shërbime të vrasës me pagesë për grupe të tjera kriminale. Kështu që pra në vetvete operonin si një grup i strukturuar kriminal, por duke ju ofruar shërbime me grupe të tjera kriminale, sikundër është edhe vrasje me pagesë. Kur vim në fakt tek personat e arrestuar, vim dhe tek çështja e se Xhevje Cegu pak përmendjen e ka dekonspirime të operacioneve që mund të ndodhin, rrjedhje informacioni, informatorë që mund të punojnë në polici apo në institucione të tjera. Ndalem pak tek ish shefi i krimeve në Elbasan, Leonard Palushi. Cili ka qenë roli i tij në këtë ngjarje? Në fakt Leonard Palushi është i përfshirë në vrasjen e Emiliano Ramazanit, Emiliano Ramazani që ka ndodhur në gusht të vitit 2020. Ku në fakt është përdorur nga grupet kriminale, nga Erion Alibe, një person i arrestuar për këtë ngjarje edhe për disa ngjarje tjera në fakt në qytetin e Elbasanit, ku ka armën e zjarrit me cilën është ekzekutuar Emiliano Ramazani. Kjo pistolet është marrë dhe është vendosur qëllimisht, më falni, është vendosur qëllimisht përmes Palushit një tjetër familje për të thuhet në dosjen fakt për t'i bërë për t'i vendosur në asmëri Talo Çelën dhe personat e tjerë. Pra armën e zjarrit që është vendosur me cilën është ekzekutuar Emiliano Ramazani, kjo pistolet është marrë dhe është vendosur në një servis për të fshehur provat në ngjarje dhe për të ndryshuar rrjedhjen e ngjarjes, pra për mos u evidentuar vërtet autorët e vërtet, por për ta çuar te një tjetër familje për të vënë në konflikt të familje me grupin e Talo Çelës. Protagonistët e këtyre ngjarjeve të ditëve të fundit, Nureddin Dumani dhe Talo Çela, marrëdhënia e tyre që ka nisur si një marrëdhënie miqësie dhe pastaj përfundoi në një marrëdhënie armiqësie, ku referuar dëshmisë që ka dhënë i penduar i drejtësisë Dumani, ai thotë që kanë qenë vëllezër prej gjakut tashmë, pasi kanë bërë atë ritualin siç e përmendet ai të prerjes së dorës edhe për të konsideruar vëllezër prej gjakut. Mund të bëjmë një përmbledhje se si kanë qënë historia e tyre në fillim dhe se si përfundoi? Në fakt,
kanë qenë mish, kanë punuar së bashku, sigurisht Talo Çela ushtronte aktivitetin e tij në kryesisht në Elbasan, më pas misia mes tyre, Talo Çela i ka arritur të gjej punë Talo Çelës duke i dhënë punë në Durrës. Të ndjerën Deda e ka vrarë Talo Çela dhe punën ja ka gjetur Nureddin Dumani. E njëta gjë ka ndodhur dhe më pas me Talo Çelën, të cilët i gjenin punë njëri tjetrit. Ka nisur në këtë formë deri në momentin kur ata shkak për mos zënkën e tyre është bërë makina që Nureddin Dumani i ka dhënë Talo Çelës për një ngjarje kriminale që do përdorë. Këtu ka nisur e gjitha, pasi policia më pas ka shkuar tek shtëpia e Nureddin Dumani dhe më pas këtu ka filluar edhe konflikti mes tyre, i cili degeneroi deri në ekzekutime të familjarëve të tyre, pasi përveç vrasjes së bujar Çelës, së vllait të Talos, është rrezikuar, janë rrezikuar dhe familjarët e Nureddin Dumanit. Biles në dosje flitet për një rast ku Altin Doci i kanë nxjerrë armën vllait të Nureddin Dumanit. Kjo më duke shkuar konfliktit deri në prekjen e familjarëve të tyre, më pas ishte i pakthim, kështu që ata ishin betuar që do ta vrisin njëri tjetrin, por nuk ka ndodhur edhe nuk besoj që do të ndodhë më pas që Nureddin Dumani të ketë mundësi të vrasë Talo Çelën, pasi tashmë ndodhet në burg dhe do jetë mjaft e vështirë që të ekzekutojnë njëri tjetrin, janë më të sigurt tash. Ndërkohë ka versione të tilla, për shembull ditën e djeshme në emisionin Opinion gazetari Artan Hoxha deklaroi se ka gjasa mund që të mos ta shohim as imazh Talo Çelën. Këtë nuk mund ta themi diçka tjetër. Nuk mund ta themi për momentin këtë, pasi Talo Çelës është një person i shumë kërkuar, një nga personat e shumë kërkuar për disa ngjarje kriminale, sikundër dhe Xhevi në fakt e përmendi, po themi zënkën që solli edhe ngjarjet e tjera kriminale të pasuara më pas, ka qenë një mjet tip Mercedes-Benz që Nureddin Dumani e kishte dhënë Talo Çelës në 2019 dhe kjo makinë është përdorur në vrasjen e Andy Zylyfit në zonën e Peqinit. Dhe më pas, aty edhe Nureddin Dumani në atë periudhë në fakt ka qenë në burg dhe pasi ka dalë nga burgu ka kërkuar që të merrte pjesë edhe ai në këtë vrasje, duke ia kërkuar Nureddin Dumanit, por ai nuk i ka ofruar qoftë edhe makinën, qoftë edhe pagesën, pasi kishte persona të tjerë të cilët ishin kontaktuar për të kryer këtë ekzekutim dhe pas ndodhen ato që edhe Xhevi përmendi. Në fakt sa i takon Talo Çelës, është një nga personat e shumë kërkuar të policisë së shtetit, ka patur disa operacione forcat RNA dhe forcat e ndryshme së shpejtë për arrestimin e tij, disa herë në fakt ka patur, po themi edhe informacion sa i takon lokalizimit të tij, por në fund policia ka dalë duar bosh, nuk ka bërë të mundur arrestimin e tij. Nëse ai mund të jetë vrarë apo jo, këtë nuk mund ta them. E kuptoj. Tani të ndalem pak që ndoshta duke parë gjithë historikun e ngjarjeve të personave, rolet që kanë pasur, aq sa informacione që janë edhe në media, të pyes pak në lidhje me më përmendëm më sipër që nuk ka qenë një punë mirëfillte SPAK-ut, pjesa e hetimit që çoi në arrestimin e datës 29 mars të Nureddin Dumanit. Por fakti që ai u plagos, ndaj tij u bë një atentat dhe ai mbeti i plagosur në Papër, në aksin rrugor Papër Elbasan apo jo. Pyes pak sepse gjatë historisë dhe gjatë dëshmive dëna, thuhet që Nureddin Dumani dhe personi tjetër Henrik Hoxha ishte nisur për në qytetin Elbasanit për kryer një atentat. Apo jo? Do kryer një atentat e përmendëm në fakt me porositë të Suel Çelës, po, një tregtar që shiste makina në qytetin Elbasanit, e kanë mbajtur në vëzhgim, nuk e kanë bërë atentatin. Po ndërkohë, Dumani dhe personi tjetër Henrik Hoxha nuk kanë qenë së bashku momentin që shkruajnë atentatin ndaj Dumanit. Nuk kanë qenë së bashku, në fakt u referuar dosjes, Nureddin Dumani ditën kur do kryen atentatin është pozicionuar në kryqëzimin e Cerikut në qytetin Elbasanit, ndërsa Henrik Hoxha, personi që do të qëllonte, fillimisht ka shkuar në një lavazh ku për të mos rënë në sy ka larë makinën dhe pas ka mbajtur në vëzhgim lëvizjet e personit që do të ekzekutonte, por nuk ka bërë të mundur. Dhe në gjithë histori mjeku duket pak fakti që si kush dhe në çfarë mënyre persona kanë kryer atentat ndaj Dumanit. Apo në fakt, ka gjasa që këtu të ketë pasur një informator që ka të bëjë me dy apalët, kush e ka dashur realisht që Nureddin Dumanit të mos ishte gjallë. Zyrtarisht deri në këtë moment në fakt grupi hetimore ka të paqartë se kush është personi që mund të ketë qelluar Nureddin Dumanin, por në fakt nga burime apo le të themi nga zëra të pakonfirmuar ka dyshime që Nureddin Dumani të jetë dekonspiruar nga shokët e vet apo nga njerëzit me cilët ka bashkëpunuar, cilët kanë qenë dhe rivalet e tij. Dhe mpas të ketë të kenë dhënë informacion se ku ndodhe Nureddin Dumani ditën kur i është bërë edhe atentati dhe mpas ta kenë plagosur në momentin që ai udhëtonte në rrugën e Paprit.
Dhe kur vim tek këto diskutime kaq të rëndësishme, referuar emisionit të dieshëm në Opinion, ku gazetari Spartak Koka i mbriti një mesazh në telefonin e tij, duke thënë se ishte një person, Florent Çapja, nga Dubai, duke dërguar një mesazh që nuk kam lidhje me këtë persona, nuk i kam takuar etj etj. Dua të ndalim tek një tjetër këndvështrim i kësaj çështje. Në Dubai, shumë persona, shumë eksponentë të botës së krimit gjenden tashmë atje. Ne dimë që me Dubai ne kemi për çështjen e ligjit të ekstradimit. Është kthyer në një parajsë tashmë një vend strahim për gjithë këta eksponentë rrezikshëm. Është mundësia më e mirë e këtyre personave që t'i shpëtojnë drejtësisë në Shqipëri, por me Dubai nuk ka problem vetëm Shqipëria. Shumica e vendeve të Europës, por edhe të botës kanë probleme me ekstradimin të këtyre personave. Nuk lejohet ekstradimi nga ky vend. Mjafton që në këtë vend ti mos kesh probleme me një akuzë mjaft të rëndësishme që ata konsiderojnë, me terrorizmin, dhe ti atje mund të jetosh shumë mirë. Kështu që parat këtyre personave nuk u mungojnë, kështu që Dubai është mundësia tyre më e mirë. Ka pasur disa tentativa, në fakt, nga autoritetet shqiptare për të vendosur një lloj marrëdhënie me Emiratet e Bashkuara Arabe për të bërë të mundur dhe themi miratimin e një ligji i cili do të ishte një fitore mjaft e madhe, pasi atje aktualisht fshihen një pjesë e mirë e bozve shqiptar, të cilët nga aty ku janë bëjnë edhe koordinimin e gjithë punëve të tjera, si trafiku të drogës apo edhe porosi për çfarë ndodh në Shqipëri. E kuptoj. Kur referohemi në njerëz se janë minerari të ecim njësoj me pjesën e strishave që minerari është konsideruar dumani. Po kam përshtypje se çdo bashkëpunëtor i drejtësisë në një farë mënyrë është minerari për atë se çfarë detajesh, çfarë të dhënash nxjerr dhe çfarë vërtetash mbi gjitha, sepse të të ballafaqojmë pak dëshmitë edhe faktet. Kur vim tek çështja e zburimit të bandës së Durrësit. Referohemi Adriatik Colit. Dëshmia e tij ishte shumë vendimtare për këtë. Njëjtë kemi edhe për këtë ngjarje kriminale të Nureddin Dumanit apo edhe Henrik Hoxhait. Për pjesën e këtyre bashkëpunëtorëve të drejtësisë, të penduarve, jo thjesht si funksionon, po sa e thjesht është në çfarë etapash procesesh duhet kalosh për ta bërë dikë që të flasi për çdo detaj të këtyre ngjarjeve të kaluara. Duhet thënë që Ish prokuroria e krimeve të rënda, në fakt, që veton të krimin organizuar, do më thënë para arsia e SPAK-ut, ka pasur mjaft sukses në hetimet e saj me duke bërë të penduar personazhe të tilla si Adriatik Coli. Por duhet thënë që dëshmia Adriatik Colit është konfirmuar edhe me provat të tjera shkencore. Gjatë procesit gjyqësor është bërë një konfirmim i tillë, çka do të thotë që Adriatik Coli nuk gënjente për ngjarje të cilat ai kishte parë dhe kishte qenë prezent apo edhe kishte DNA që kishin ndodhur. Këtë gjë duhet bëj SPAK-u edhe me Nureddin Dumanin. Kështu që e thash, jemi në fillim të kësaj hetimit të kësaj historie, kështu që Nureddin Dumani është vetëm maja, kështu që duhet konfirmuar edhe me të tjerë prova për ta çuar SPAK-un tek suksesi, siç patën krimet e rënda me rrëzimin e bandës Durrësit, asaj të bandës së Gaxhait, apo edhe të tjera banda të cilët u shkatruan gjatë viteve 2005 deri në vitin 2009-2010. Sa kyçe, sa vetëmtare kanë qenë përgjithsisht për zbardhjen e këtyre çështjeve kriminale nga të penduarit e drejtësisë? Nëse mund të bëjmë një sa numërohen, apo nëse bëjmë një përmbledhje të... Në fakt, një i penduar i drejtësisë ndihmon shumë hetuesit për zbardhjen e gjithë ngjarjeve kriminale, pasi personi i cili fillon dhe rrëfen është person që në shumicën e ngjarjeve ka marrë pjesë vetë dhe e kanë shumë të thjeshtë për të treguar dinamikën e ngjarjes, personat e përfshirë, qëllimet, armët e përdorura në krim. Gjitha këto në fakt e ndihmojnë shumë hetuesit në zbardhjen e ngjarjeve dhe janë një çelës suksesi për ta. Sa i takon në fakt personave të penduar, kohët e fundit kemi disa persona të penduar, duhet të thënë në fakt. Por le ti kujtojmë pak ngjarjet, është edhe në ngjarjet e fundit është dhe Klevi Salla, një nga personat i cili ka filluar të rrëfej për drejtësinë. Një tjetër person mendoj aty është piknisja edhe kësaj historie të Klevi. Kësaj historie që jemi sot. Një tjetër person i cili është i penduar i drejtësisë po në të njëjtën dosje në fakt është edhe Euglen Halili, një person i cili është përdorur nga Erion Alibej, një nga grupet kriminale të Elbasanit, për të cilat janë ndërthurur, po themi, veprimet hetimore dhe në bazë të dëshmisë së këtij të fundit. Persona pasaj të cilët kanë ndihmuar drejtësinë, kemi edhe vrasjen e Artan
e ish policit Artan Cuku, cili në fakt është ekzekutuar nga Mikel Shallari, një person që pasi ka kryer ekzekutimin, ka bashkëpunuar me drejtsinë, ka treguar nga kush e ka marrë porosinë dhe mënyrën se si ka kryer ekzekutimin. Sa i takon në fakt edhe një tjetër person i penduar është dhe në grabitin e Rinasit, ka qenë Alkond Bengasi, një person i cili ka treguar me detaje person, me emrat e personave që kanë hyrë në pistën e Rinasit, kush e ka kryer grabitin, si e kanë kryer. Kemi po përmendim edhe një vrasi serial në fakt, Julian Sinana, i cili ka treguar gjitha vrasjet, ekzekutimet, porosit që ai ka marrë, personat që ka ekzekutuar. Por duhet pasur edhe mjaft kujdes në fakt si bora me të penduarit, pasi ka raste ku ata edhe delirojnë, edhe të rishen më pas nga dëshmitë e tyre, kështu që por është ka raste që mund të jenë edhe të kërcënuar ndoshta jo vetë ata po familjarët e tyre. Po ndoshta edhe kjo është, por ne nuk kemi pasur një rast të tillë që familjarët të penduarve të kenë qenë të kërcënuar. Pasi edhe struktura shtetërore në këtë rast funksionojnë, duke qenë që i marrin në mbrojtje apo edhe i zhvendosin diku tjetër në një vend tjetër për të qenë sa më të sigurt dhe edhe të penduarit identitetin dhe edhe të penduarit t'i jepen të gjitha kushtet që ai mund t'japi një dëshmi pa presione, të pandikuar, edhe që mund t'i vlej autoriteteve. Por duhet pasur edhe kujdes, pasi në disa raste kemi qenë prezent që ata të penduarit kanë folë edhe për ngjarje të cilat s'kan pasur dije një farë. E kuptoj, dhe diçka të fundit që doja një koment nga të dy. Kur i referohemi këtyre dëshmive nga këta të penduar të drejtësisë, apo që kemi qenë her pasere dikush më shumë, dikush më pak dëshmitar ose jo të këtyre ngjarjeve, lokacioneve se ku ndodhin, akseve rrugore që ndoshta ne i shkelim për ditë, ambienteve publike ku ndodhin që njëherë me kamera sigurie, njëherë pa kamera, pyetja shumë natyrshëm më vjen sa të sigurt jemi sot ne në ambiente publike, në akse rrugore nacionale dhe sa të sigurt jemi sot në si qytetar, flas, sepse nisur nga ngjarje kriminale, edhe dikush që nuk ka lidhje fare me ngjarjen, dashur pa dashur mund të bëhet objektiv i radhës. Në fakt ky grup kriminal, cili u godit si kundër pretendon dhe SPAK-u, kanë qenë shumë agresiv, i vrasjet e tyre i kryenin në mënyrë brutale, kryesisht me armë të rënda, si kundër është edhe Kalashnikovi apo dhe Skorpions, pra kjo duke në fakt që nuk toleronin se kush ishin personat që ata ekzekutonin. Në dinin time, në fakt, Angelo Avdia, një ekzekutuar që bashkë me Dorian Shkozën, ka qenë rastisht në vendngjarje, pra nuk është se ka qenë person, po themi, shënjesra e atentatit, shënjesra ka qenë Dorian Shkoza, po me vete është marrë edhe Angelo Avdia, një person tjetër. Pra, nisur edhe nga mënyrë se si operonin këto grupe kriminale, pra që kanë qenë shumë agresive ndaj shënjesrave të tyre, nuk përjashtohet që të merrni edhe personat pafajshëm në momentin kur kryenin edhe ekzekutimin. E kuptoj. Xhevi, një koment të fundit? Kanë qenë ekspert, nuk mendoj që kam pasur le të themi pasoja të tjera në krimet që kanë bërë përveç objektivit të tyre. Ndoshta vetëm rasti që përmendi Ermali mund ta po në të tillë nivele të këtyre grupeve që funksionon prej gati 10 ose 12 vjetësh, mendoj që janë ekspert dhe po sigurisht që ekziston rreziku edhe që një person i cili është duke kaluar aty të merret edhe ai me vete. Megjithatë, nuk mendoj që të tilla lloj grupesh bëjnë gabime të tilla që mund çojnë edhe në vdekjen e personave që s'kan lidhje me ngjarjet. Por sigurisht që siguria në vend nuk është në ditët e saj ideale. Kemi ngjarje fatkeqësisht mjaft rënda edhe të ndodhura në ditët e fundit. Është një histori e cila vazhdon prej vitesh, në fakt, nuk është se siguria në Shqipëri ka shkëlqyer, pavarësisht masave që policia dhe thotë që për çdo oficer ose më saktë çdo drejtor policie i cili është ndruar në Shqipëri paktën prej 12 vitesh që unë mbuloj kronikën, ka të njëjtën platformë kur vjen drejtori i përgjithshëm policie. Rendi dhe siguria, ka pasur probleme rendi dhe siguria, aksidentet dhe edhe për fakt i ke çdo vit e njëjta histori. Ne kemi më shumë persona të vrarë në atentate mafioze, nuk po them që kemi vrasje më shumë se sa 10 vite më parë, po atentatet mafioze kanë një lloj konstante të tyre ndër vite. Kemi aksidente të cilat janë një gangren për policinë e shtetit, po jo vetëm pasi nuk është vetëm policia e shtetit përgjegjëse për to. Kështu që edhe nëse kur ndrohet sërish drejtori i përgjithshëm i policisë, mendoj që platforma kryesore e tij do jetë lufta kundër krimit të organizuar dhe aksidente.
Gjeveri Gjabina, shumë faleminderit që ishe me mua sot në ABC Live. Vermalvia, faleminderit gjithashtu, edhe për posë rezervave që mund keni për punën e prokurorisë apo policisë, gjithçka tjetër, mirë është ta inkurajojmë kur ka operacione tilla edhe që kontribuojnë sa të pak në sigurinë tonë. Ju faleminderit të dyve kolegëve të mi. Ndërkohë, shkëputemi për një hapësirë publicitare dashur miq, rikthehemi në pjesën e tretë të fundit të ABC Live vetëm pas pak.